Vlerësova si të rëndësishme të tëri që ja vëmëndje në tuaj sot. Një ditë jo shumë normale, si ditë e shtunë. Por nga që keni qenë shumë të angazhuar me ecurinë e negociatave, mendova të zgjedh një moment pak më të qetë për çështjen më të rëndësishme që presin gjithë shqiptarët prej vitesh, për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Prandaj dua të vlerësoj sot rezolutën e miratuar dy ditë më parë në Parlamentin Evropian me shumicë votash të gjithë spektrit politik europarlamentar. Dua të vlerësoj mbështetjen e gjerë politike ndaj perspektivës për antarësim të plot të Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian, por njëkohësisht edhe gjuhën e drejtë për drejtë të përshkrimit të situatës në vendin ton dhe të atyre detyrave që pritet të përmbushen nga Shqipëria në vazhdim. Përmes kësaj rezolute, Parlamenti Evropian rithekson mbështetjen e qartë për transformimin demokratik të Shqipërisë. Kujton se antarësimi përfundimtar në BE varet nga reformat e qëndrueshme, të thella dhe të pakthyeshme, duke filluar nga sundimi i ligjit dhe funksionimi i institucioneve demokratike. Shpreh shqetësimin serioz për klimën e polarizuar politike dhe mungesën e bashkëpunimit të qëndrueshëm ndër partiat. Kujton rëndësinë e ndërtimit konsensit të nevojshëm ndërmjet gjithë aktorëve. Shpreh keqardhje për ndryshimet jo konsensuale të kushtetutës dhe të kodit zgjedhor nga majoranca qeverisë përpara zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit. Bën thirrje politikës shqiptare të tregoj pjekuri politike në trajtimin e çështjeve me interes publik, të rris demokracinë dhe integritetin konkurues brenda partiak, si një hap i rëndësishëm për pluralizmin dhe transformimin demokratik. Rikujton nevojën për të adresuar mangësitë zgjedhore në përputhje me rekomandimet të SBE Odirit dhe Komisionit të Venecias në kohën e dur, duke përmirësuar integritetin e zgjedhjeve, parandalimin e blerjes votave dhe keqpërdorimin e burimeve administrative. Shpreh keqardhjen për mungesën e dënimeve përfundimtare të niveleve të larta në rastet e blerjes së votës. Rikujton përgjegjësinë e autoriteteve qendrore dhe vendore për të siguruar transparencë, llogaridhënie dhe gjithëpërfshirje. Nënvizon nevojën për të përmirësuar demokracinë pjesëmarrëse, përfshir miratimin e një ligji për referendumet. Pika 10. Edhe një herë. Nënvizon nevojën për të përmirësuar demokracinë pjesëmarrëse, përfshir miratimin e një ligji për referendumet. Rithekson nevojën për llogaridhënie, akses në informacionin publik dhe kontrollin e institucioneve publike. Vëre nevojën për përmirësim urgjent të lirisë së shprehjes, pavarësisë së medias dhe pluralizmit. Pra, nevojën për përmirësim urgjent të lirisë së shprehjes, pavarësisë së medias dhe pluralizmit. Shqetësohet për mungesën e progresit, pasi Shqipëria ka rënë me 8 vende në indeksin botëror të lirisë së shtypit të reporterëve pa kufi. Kërkon që autoritetet të zbatojnë një politikë të tolerancës zero dhe ndërmarrin veprime vendimtare kundër marginalizimit, frikësimit dhe dhunës ndaj mediave dhe reporterëve të pavarur. U kërkon figurave politike të ndalojnë sulmet verbale, fushatat e shpifjeve dhe aktet e friksimit ndaj gazetarve. Rikujton se çdo rishikimi i ligjeve të medias nga kuvendi duhet të jetë në përputhje me rekomandimet e Komisionit Venecias dhe duhet të bëhet në mënyrë transparente dhe gjithëpërfshirëse.
ritheksohen shqetësimet serioze për paketën anti-shpifje të propozuar më parë. Nënvizon se agjencia e sapo krijuar e medias dhe informacionit duhet të rrisë transparencën dhe decentralizimin dhe në asnjë mënyrë nuk duhet të pengoj aksesin e barabart të gazetarve në informacion nga burimet qeveritare. I bën thirrje qeverisë të përmirësoj aksesin në raportimin dhe shqyrtimin e punës saj përmes kanaleve zyrtare dhe formale si konferencat për shtyp dhe intervistat. Shpreh shqetësim serioz për rrjedhjet masive të të dhënave personale. Pra shpreh shqetësim serioz për rrjedhjet masive të të dhënave personale. U bën thirrje autoriteteve shqiptare të rrisin parandalimin, të sigurojnë llogaridhënie për keq përdorimin e të dhënave personale. Pra të sigurojnë llogaridhënie për këtë ndëshkime. Rikujton nevojën për të siguruar lirinë e tubimit paqësor dhe vënduke rëndësinë e trajtimit të akuzave për sjellje të pahijshme nga policia dhe hetimin dhe ndjekjen penale të përdorimit jo proporcional të forcës. Kujton nevojën për të trajtuar krimet e epokës komuniste, për të hetuar zhduket me forcë, për të ndjekur penalisht përgjegjësit dhe për të ofruar dëmshpërblime për të mbijetuarit dhe familjet e tyre. I kërkon Komisionit Europian të zbatojë rekomandimet e raportit posaçëm të Gjykatës Europiane të Audituesve, duke garantuar që fondet e BE-s të përdoren për forcimin e sundimit të ligjit në Ballkanin Perëndimor, përfshirë dhe Shqipërinë. Thekson detyrimin e autoriteteve shqiptare për zhdukjen e korrupsionit dhe aktiviteteve kriminale nga të gjitha fushat e jetës publike, duke përfshirë procedurat e prokurimit publik dhe financimin e partive politike. 26.26 vëren se Shqipëria ka rënë me 27 vënde në indeksin e perceptimit të korrupsionit të Transparency International për vitin 2021 që nga viti 2016. Shpreh shqetësimin për nivelin e ulët të mbikëqyrjes dhe llogaridhënies ndaj prokurimeve publike dhe të shpenzimit të ndihmës suaj të dhënë gjatë pandemisë. Nënvizon nevojën për të eliminuar efektet anësore të procesit të vettingut, si procedurat e gjata, ritmin e ulët të verifikimeve dhe numrin e lartë të çështjeve të mbartura. Shpreh keqardhjen që dënimet e zyrtarëve të nivelit lartë mbeten ende të kufizuara, gjë që nxit kulturën e mosndëshkimit. Nënvizon rëndësinë ndërmarrjes së veprimeve vendimtare kundër pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit, duke siguruar një histori të qëndrueshme të hetimeve proaktive, ndjekjes penale dhe dënimeve përfundimtare për korrupsion të nivelit lartë dhe konfiskimin e aseteve kriminale. Inkurajon korrigjimin e shpejtë të mangësive në adresimin e planit të veprimit të task force-s, të veprimit financiar dhe rekomandimet e manival për zbatimin e plot të legjislacionit. Rekomandon që të hiqet dorë nga skema shtetësi për investim që përbën rrezik serioz për sigurinë, pastrimin e parave, korrupsionin dhe evazionin fiskal. Shpreh shqetësimin për përhapjen e gjërë të armëve të zjarrit në Shqipëri. Shpreh keqardhjen që ndarja e buxhetit 2021 për arsimin ishte vetëm 2.7% e produktit përgjithshëm bruto të Shqipërisë. Rikujton se IPA3 parashikon një kushtëzim të fortë si pas të cilit financimi duhet ulet ose pezullohet në rast të prapsimit domethënës ose mungesës e vazhdueshme të progresit në çështje thelbësore, veçanërisht atë të sundimit ligjit dhe drejtave themelore të njeriut, duke përfshirë luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, si dhe lirinë e medias. Për anë të ardhmen, fondet e Bashkimit Evropian do të kushtëzohen nga progresi ose regresi në këto drejtime. Thekson se është në interesin e vetë BE-s dhe është përgjegjësia e saj të garantojë që fondet e BE-s të mos i kontribuojnë korrupsionit. Bën thirrje që BE-ja dhe vendet e Ballkanit Perëndimor të krijojnë një kornizë për një bashkëpunim efektiv me zyrën e prokurorit publik evropian, veçanërisht në fushën e fondeve IPA3.